Unë jem Flamur Shala nga firma Focus Strategy GmbH në Lucerne dhe japim mësim online në matematikë. Kësaj radhën e gjeometri po dojmë e këqyr këtë fenomen apo këtë fakt. Nëse kemi një rreth dhe brenda këtij rrethi e kemi një katror me këndin apo me cepin A, B, C dhe D dhe këndin alfa, beta, gamma dhe delta. Ne dim që alfa plus gamma është 180 shkala, po 2 herë k. E njëjta vlen për beta plus delta është gjithashtu 2 herë k. Do të thotë, ne nuk e dim se çfarë madhësie ka alfa apo gamma, po e dim se në shumë janë 2k. Gjithashtu nuk e dim se çfarë madhësie ka beta apo delta, po e dim që në shumë janë 2k. Do thotë kjo vlen për këndet të cilët gjenden përballë në një katërkënd brenda një rrethi. Tani po dojmë vërtetu sepse është kështu. E pra, qysh e vërtetojmë këtë? Shumë thjesht. E marim rrethin, katërkëndshin ton, edhe deltën, delta, e ndajmë ne delta ne dhe delta 2. Dhe pastaj mundem me, do të thot, me vërtetu që beta plus delta është 2k. Dhe tjetëri hapo është kë, ne duhet me analizu se qëfar madhësie ka gamma. Për këtë arsye, ndojmë 4 kanësh në tonë 3 kanësh, dhe kemi këto alfa në dhe gamma në. Dhe të thot, edhe gamma në kemi nda në në dhe 2, dhe alfa në gjithashtu në në e 2. Por ne duhet thjesht nishë. E pra shkruim këto formulën tonë, alfa në plus gamma plus beta, këtu e kemi shkru gabimisht, kjo ke beta në fillim, dhe më thonë alfa plus beta plus gamma në, sepse është në një trekant, është në shumë 2k. Dhe thotë 2 kënd drejt, apo 2.90 grad, apo 180 grad, apo 180 shkallë. Kjo është, në më thonë, kjo është hapi parë, në hapin e dytë, analizojmë këtë pjesën konalt, edhe ndajmë në dy pjesë. Dhe thotë, njëherë hapin e dytë, qka është hapi dytë? E marim rrethën tonë, e marim këto. Dhe thotë, e kemi këto dy pika A dhe B, dhe ne e dim që brenda këti harkut konalt, Gjdo kënd rrethor është njëti madhë, dhe të ka njëtin masi. Pse? Sepse është gjdo herë përgjys këndit të qendrës. E pra, në e patëm konalt C-n, këtu ke C, edhe nëse lidhëm këto pika, në e dim se këto dy këndë këto e kanë të njëtin madhë si. Dhe të thotë, këtu e kemi delta në dhe konalt e kemi gamma në. Gamma në dhe delta në. Dhe pra të arsye, shkrujmë këto, gamma në është barazi me delta në. Më thonë, këto i kemi edhe denë konalt. Në hapë të hapi tretë, është kë, dhe thotë, edhja rrethin tonë, katrorin tonë, A, B, C dhe D, dhe tani na met edhe delta 2 do thëmë zbulu, ha? Do thot edhe këtu tash e kemi, këtu kemi delta 2 dhe na e dim gjithashtu se do thot kreç ka është mbi harkun B dhe C gjdo kënd rrethor e ka një i të në madhësi. E pro cili kënd është këtu? Kë është alfa në. E pro këtu kemi alfa në, konalt kemi delta 2. Edhe këtu e shkrujmë tani,
që alfa 1 është barazi delta 2. E tash, në hapin e parë zbulum që alfa 1 plus beta plus gamma 1 është 2 herë k. Në hapin e dytë zbulum që gamma 1 është barazi me delta 1, shkruajm këtu alfa 1 plus beta plus delta 1, do më thonë zavendësum gamma 1 me delta 1, barazi 2 k. Në hapin e tretë zbulum që alfa 1 është delta 2, e shkruajm pra këtu delta 2 plus beta plus delta 1, barazi me 2 herë k. Dhe tani delta 1 dhe delta 2 është konalt si pas definicionit ton barazi delta. E pra shkruajm këtu delta plus beta barazi me 2 kënd drejt. Dhe do thot e vërtetum që 2 k është barazi me beta plus delta. Në videon e ardhshëm do të vërtetojmë që 2k është gjithashtu barazi alfa plus gamma, dhe me atë beta plus delta është barazi me alfa plus gamma.